Kërministri Kosovës Albin Kurti në një konferencë për mediatën në Shkup ka thënë se Kosovës ka vendosur masat rektare nda i Serbis, por janë vetëm masat të sigurisë kreu qeveris. Ka thënë se këto masat të sigurisë si janë marë pasi që autoritetet e Kosovës në tre raste kanë konfiskuar së si të madhe armatimi për gjatë vitit 2023. Ne nuk kemi masat rektare nda i Serbis, por ne kemi masat të sigurisë përshkak se në vitin në 2023 që por salam pas, tri her kemi pasur konfiskime, sekuestrime masive të armatimit dhe të municionit në veri të Kosovës, përka në datat 23 qërëshor, 5 shtator dhe 24 shtator, atë kur në evran rështere në policis, heroj në Kosovës, Afrem Bunjokun. I gjithë kjo armatim është prodhuar në Sërbi, dhe gjithë kjo armatim ka ardhur nga Serbia dhe kur këso ashtu në faktin që grupi paramilitar që e kreu sulmin terrorist kriminal në bëjnës të zveçanit në mos të konsiderush me pjestarët e ati grupi janë të lirë dhe në Serbi me në krye Milan Radojqicin, naturisht që masat e sigurisë Kosovës janë të dëmëzdoshme. Pra në nuk kemi masat trektare ndaj Serbis, kemi vetëm masat të sigurisë, por duhet të theksoj që për shak të kontrollove të shtuara në vendkalimet kufitare, ka mundësi që dhe ndërmarit të caktuara nuk janë edhe ashtë të interesuara të kalojnë kufirin e të vinë në Kosovë si kurse dikur. Ndërka që masat e sigurisë, ne nuk mund të heqim për dresa e kemi atë grup paramilitar terrorist në Serbi që veproni lirë, dhe që në të njëtën kohë na vinë informacione se se si, uh, po takohen e po uh, riorganizohen pa ndryshuar uh, qëlimet dhe sjeljet e të